përshëndetje zonja dhe zotrinj, uroj mirëseardhje në specialin e pasdites. Ju keni mundësinë edhe ta lexoni në fakt poshtë ekranit se kush është i ftuar i sot pasdite. Është profesor doktor Lush Susaj, pedagog në UBT, poet edhe publicist. Mirëseerdhët. Mirë se i gjeta. Keni përshëndetje të gjatë, po më thoni, jo, se të filloni? Një përshëndetje shkurtër, do ta filloj me përshëndetjen ndaj jush e ndaj gjithë stafit të SIAK Televizion për mundësinë që ne erdhni për të shprehur në këtë prag viti të ri mbi problematikat që mendojmë ne që ka sistemi universitar, po edhe shkolla në përgjithësi, para së gjithë problematikat që kanë studentët, të shprehemi sa më thjesht në kuptimin e fjalës dhe të kuptueshëm për ato probleme që diskutojmë në katedra, diskutojmë rrugë, diskutojmë kafe, por që rall po mundën me artikulua, sepse kjo punë don një debat të hapur edhe të lirë. Me debat të shtypur kjo punë nuk zgjidhet. Dhe kjo duhet hapur debati i lirë dhe debati i lirë të florit lirshëm si e mendon njeriu. Njeriu ta thotë fjalën e vet. Një përshëndetje të veçantë kam për studentët hyjnor. Mund të thuash ti pse quhet hyjnor? Në filozofi thuhet, mendimi hyjnor është mendimi mendimit. Studentët tonë janë hyjnor, janë studentët e studentëve. Dhe mendoj se këtë rast e kanë me gjithmonë. Ata nuk ndalen, nuk mund të manipulohen, nuk mund të tjetërsohen, po e mbrojnë kauzën e tyre nga çdo lloj ndikimi, sepse ata nuk kanë kauzë politike, nuk është një kauzë drejt di forcë politike. Po, partiake jo, politike po, profesor. Shiko, çdo lëvizje ka fillue, i herë filloh horizontale, është masivizuar dhe pastaj kalon tek cilësoria. Sot për sot ajo nuk është politike dhe po i ruhen politikës. Nëse nuk është politike, nuk është një lëvizje politike, se kërkesat natyrisht që janë kërkesat janë tërësisht politike, edhe qëllimet janë tërësisht politike. Se edhe qëllimi është me përmirësuar politikën dhe qeverisën. Dhe këtë do të arrijnë. Do të arrinë sepse nuk kanë rrugë tjetër. Profesor Susa, ju that pak më parë që kjo ka nevojë për një diskutim të lirë, jo të sforcuar. Kemi ndjekur edhe diskutimin që është bërë në Universitetin Bujqësor të Tiranës, në pranim e rektorit, po natyrisht edhe të kryeministrit Ramës. Studentët thanë që nuk ishin lajmëruar për prezencën e kryeministrit aty. Ju ishit në prezent? Si ndodhi? Tani, me mendimin im dhe i kujdo për çdo lloj çështje që ka Shqipëria, sepse në kuptimin filozofik çdo shtetas duhet prekupohet për punët e shtetit dhe çdo shtetas duhet merret në politikë. Natyrisht jo të jetë militant politik, por duhet provohet se në fund politika rregullon shtetin dhe një çdo popull, çdo shtet pa shtetin politik është i mbaruar. Nuk mund të ekzistojë. Tani ka një problem. Ky problem i arsimit, duke qenë themelor, nuk ka rrugë tjetër përveç se një diskutimi të hapur dhe të lirë. Nuk ishte diskutimi hapur dhe i lirë, ai që filluan. Un jam njeri i lirë, jam rrit i lirë. Kam jetuar në këtë 56 vjet i lirë dhe 1000 vjet po jetoj, do jetoj i lirë. Nuk kam pranuar asnjë lloj detyre shtetërore deri më sot në këtë 20 vjet, as gjatë kohës, vetëm që të jemi lirë. Dhe ta them fjalën. Problemi është se kush quhet i lirë? Diskutimi i lirë, çdo ditë që vonohet diskutimi i lirë dhe i hapur, është ku e humbur. Dhe mua më dhimë se edhe qeverisja ime, asë nuk mendoj për shumë se kush është kryeministri sot, edhe po tjetë vllai im kryeministër, mua duhet institucioni kryeministrisë dhe jo emri se kush është kryeministri. Pra na i thëmë që diskutimi i lirë e i hapur. Tani, unë vërtet, kryeministri vjen dhe mendon që po banë diskutim të lirë. Po diskutimi i lirë nuk është, sepse studentin njëhet i stresuar, njëhet i flustruar, njëhet diferenca moshës dhe ajo që jemi mësuar si popull i shtypur, duke kaluar nga njëri pushtues ke tjetri, nga njëri sulmues ke tjetri, sunimtar ke tjetri, studentin njëhet në siklet. Në fakt, një ditë para së markëve, vetëm në stres nuk i kemi parë studentët, se ju kanë dhënë leksion dhe shtatë pedagogëve të tyre. Studentit duhet kuptuar dhe unë i përshëndes studentët dhe prindit e tyre, dhe prindit e çdo studenti sot në Shqipëri duhet ta kuptojnë që kanë lindë fëmijë halal dhe duhet të jenë të nderuar në jetë e breza për fëmijët që kanë lindë. Sepse studentët, pavarësisht se janë stresuar, nuk ka shkuar thika në palc,
dhe nuk kanë mënyrë tjetër pa rregull. Pra studentët nuk po reagojnë për një hallë vogël. Absolutisht. Tash në gjë po them. Pse u thon se ka shkuar thi janë parë? Morën Burgosin, morën studentin. Shiko studenti, paguë qirar me bandes, i Burgosi s'paguë qirar. Studenti, i Burgosi e ka supën e nëzet, e tre vaktet e ditë zgarantume. Studenti s'ka i byrek e la mundet me nëzirë apo jo, se i ka ka pa punësia e shkakimin nga puna e problemet ekonomike e familjit tyre. I Burgosi ka ku i la robat, studenti s'ka ku i la robat. I Burgosi e ka shërbim shnetësor, studenti se ka shërbim shnetësor. I Burgosri e ka mbrojtjen ligjore, studenti se ka mbrojtjen ligjore. Studentët janë pa, i Burgosi e ka ngrohjen, ambientin ngrohta, studenti se ka. Pra, unë jetoj, unë këm bërë 8 vjetë, 10 konviktor. Dhe në kohën e Enver Hoxhës, që kur më si arta e ditë, këm pas kushte 100 herë më të mira se sa kushte e studentësot. Këm pas mensën, këm pas lavanterin, këm pas dushet, këm pas sigurin, këm pas një kundroje, tre turne, që këm pas gjitha në regu. Pra, studenti i ka ardhës, pra nëjë studenti duke, por studenti janë të stresuar. Dhe studenti, unë, po ti shakrë minister, studenti të në gjithë dhe nuk debatej me studenti. Ajo në shë e ka këte mënyrë komunikimi. Unë nuk thëmë se Edi Rama nuk i do studenti, nuk e do Shqipëri. Apo krye minister, a kush do Shqipëri. Por ama, mënyra se si reagon, është mënyrë gabuar. Mund duket e gabuar. Komunikimi tim duket shumë i gabuar. Ju pedagogët kishit dijenin që do të vinte kryeministri apo mbajtet shumë vetëm për studentët? Një ditë para është bën një takim me pedagogët dhe me studentët. Mm-hmm. Jam çuar këm fol. Ka qenë plot salla. Kam mbrojt studentët. Unë mbroj studentët. Edhe pse fëmia im sepse unë nuk kam arsimuar fëmin jashtë. Unë atë universitet kam arsimuar fëmin gjithë kushtet e mi, gjithë njerëzit e mi. Dhe unë e di se çfarë bëhet në kurrizë studentëve, sepse e kam provuar në fëmin tim, e kam provuar në fëmin e vëllezërve të mi, e kam provuar në fëmin e motrës time, e kam provuar tek familja ime. Dhe tek fëmit e shokëve të mi. Por që nga zhvilluar një ditë më parë, se kështoni juve një mbledhje, pse ishte domosdoshme të nesër me kryeministrin? Të nesër. A kishit dijeni po ju pyet? Të nesër. Unë nuk po ata dijeni, kur kam shkuar mes me shkollë ekonomiku, kam pa një qenë që po ishte marrë me kontrolu, këm po gardjan, aty këm kuptu që vjen kryeministri dhe këm thonë shqyqyr që vjen dhe i dëgjon vetë student. Mm-hmm. Këm thonë shqyqyr që vjen dhe i dëgjon vetë student. Dhe debati, problemi është pasaj, se si të dëgjon, unë kam nimi, kam ankesat e mija, unë për veti, po të isha kryeministri dhe ministrë, nuk komunikoj në atë njërë. As me studentet, as me pedagogët që nëzirin probleme. Sepse në vitin 2014, kur është diskutua këtë ligj, me datën 5 kam diskutua në departament, në katedër. Nuk u morën vesh fjallë të në fare. Me datën 14 të tërë, kam diskutua në mledhje, kemi qenë 300 pedagogë mërën dhe ata që banë ligjin. Dhe qysh aty, kam parë. Njërës që s'kish, nuk e njështë në arsimin, po dhe njërës të pa njëshëm, në e diskutimit të në. Kishëm i 10 vjetë, 30 vjetë, 40 vjetë pedagog. Asni pedagog nuk ka interes me prish shpineve. Dhe manime të në ishin shërbim të arsimit. Dhe jo në që nuk i majtën fare. Unë nuk folëm 5 veta, sepse kundështimi këta, kur vinë të deleguëm, nuk vinë me bërë punën, ndaj taksa pagosit, nuk vinë me nërua krye ministrin dhe qeverin e ministrin e vetë, por vinë me të rëgu që ne jemi të dërgurit e të dërgur dhe ne mund të drejtojmë si do në bisedë. Folën 4-5 pedagog, me nëjmoj shumë fakti se një nga pedagog të universitetit në një zonë në ruar, tha, më se politizën i situatën, sepse s'kep se politizën, me zje mora fjallën vetë në 2014, dhe i kërkova 4 pika krymi, atyre të dy. Një nërë të që, ligji kundër nepotizmin, nepotizmin e kanceri, është aji që po shkatëron gjdo perspektivë në universitete, në shkolla dhe edhe në administratë shtetërore. Problemi i dytë i thash dekomunistizimi. Dhe i thash për këtë pikë dekomunistizimin, të gjithë ata që janë pedagog me moshë mbi 60 vjeç, kalonin pension, sistemon në administratë, hapni vendin për lektor të ri, njerëz të nderuar, për meritokraci. Janë
Jo se kemi. Këtu sua kanë vënë veshin fare. Jo, këtu tani filloi vata, nuk ja vënë veshin as dy pikave të tjera. Megjithatë, unë thashë vata për dy fjalitë të tjera. Këtë profesor, jo, jo i thash. Jo i thash. Ne dëgjojmë dy pikat e tjera. Kush ishin? Patjetër. Po i kishin ato se mua kur e pash se ata nuk morën vesh dy ditë mbrapa, i nisa letër kryeministit. Vërtet? Absolutisht po, i nisa letër kryeministit dhe i po më kthej përgjigje, ja po më përgjigje, ma kthej Ana Rafti. E mora, thot fjalë për fjalë, ju sigurojmë që qeveria do afroj bashkëpunim dhe mbështetje me shoqërinë civile dhe grupet e interesit për gjitha problemet e paraqitura nga qytetarët. Të njëjtat probleme që katër probleme që ja u thash aty ne, po nuk i morën konsiderat. Fjalë për fjalë problemi i parë kërkosha, edhe aty në sallë, që në të iniciohet ligj për të rregulluar në punësim në pension ose në fusha të tjera, të gjithë pedagogët me moshë mbi 60 vjet, dhe kam shumë respekt për ta. Por këtë fjalë do të thosha për babain tim, për vllain tim, për këdo. Kam shumë respekt, kisha respekt për ta. Bile një një kisha në krap, dhe i meti hatri. Por ama, para interesit kombëtar, para interesit administratës publike, para interesit meritokracisë, para interesit dekomunistizim vend, ne kur nuk mund bëhemi, as si Macedonia, as si Malizia, as si Serbia, as si Bosnia, sa cop-cop, pa bo de komunistizim. Komunistizimi është gangren, komunistizimi është vazhdimësia me ndyrë e otomanizme. Dhe në mund të them 400 vjetë mraba. Pika e tretë, profesor? Dhe pika e dytë, pedagogët duhet të rekrutohen njerëz me moshë deri në 30 vjetë. Jo më të rinjë. Sepse, rininja se rinja studentore dhe auditori dënë frym e dënë potencë. Ske, një pedagog 60 vjetë nuk e mush dëtë, ajo është burë shumë i nëruar, është grua shumë i nëruar. Ajo mund tjetë gjeni, por ama t'japish leksion para 120 vjetëve, para 100 vjetëve, para 60 vjetëve. Nuk është mosha, mirë, jo po, jo kure, jo kure rekruto, ke mundësi me shput këtë punë. Pika tret, kërkesa tjetër ishte, të ndalet, të menjanohet me ligjë punësimi i familjes në universitete. Dhe me tarafe. Një student, nëse ka nevoj me vënkuat dikuj, kuj do t'janë kuat një student? Po vënkuat, aj studenti ka nevoj me bënë debat. Pedagogu zemrot, se në jemi edhe zemrat, në njerëz jemi, shqiptar jemi. Në rrasë se pedagogu zemrot, nuk ka punë vetëm me një pedagogu. Po pedagogu ka dhe nanën, ka dhe nusën, ka dhe virën, ka dhe tonë. Edhe bëhet rrjet nepotike. Nuk ngelet në një lan, po ngelet në dy lan, tre lan, katër lan. Se deri këtu mund të shkojë Maria, deri në Shiko, unë nuk flas. E kuptoj. Kjo është smundje për gjithë, po flas për të gjithë universitetet e dhe kjo situatë. Dhe fundit ishte të shajterohet me ligj. Çfarë? Kontrolli shtetëror mbi investimet, projektet, dhe ajo që ishte kryesore që su bë kur kontrollin mbi produktin e projekteve. Banka Botërore dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë për arsim cilësor e për ta europianizuar shkollën në Shqipëri. Ku është produkti i 28 vjetëve? Ku janë laboratorët? Ku janë ato studime të mëdha? Si ka mundësi që një njerëz që ka super profesor, super njerëz, edhe u thesh 12 doktoratura, ndërsa gjithë kolegët asnjë? Po pse kjo është? Po kush duhet ta kontrolloj? Unë si jam pedagog, studenti, po pse është dekani? Pse janë rektorat? Dhe këte nuk flasë në universitetin bëshorë. Kjo ka nëllë në gjitha universitetin shqipëri. Kjo është një plagë që në rrasë se fletë Lushi, apo në rrasë se fletë Hysa, apo Hasadi, kjo duhet pa, është dhimja ime, problemet që kam në universitetin, i kanë të gjitha universitet. Nuk është që ka nëllë vetëm një universitet, vetëm një katër. Bile, unë kam një problem, va thamë gjithë modë. Unë fëmijët e mi, unë i njëfë gjitha universitetin Tiranës. Kam kontakt me shumë njëzën e pedagogë. Po fëmijët e mi nuk i qova në universitet bujqësor. Fëmijët e vëllezërve të mi i qova në universitet bujqësor. Dajat e mi në universitet bujqësor. Tani, pra, kjo problemi. Profesor Susaj, 8 pikat që kërkoj 9 pikat në fakt, se janë bërë 9 tani të studentëve. E krahasisin mjaftueshëm ligjin e arsimit lartë që ta bëjë një ligj të denjë? Tani, unë jam shumë i lumtur. Apo duhet abroguar i gjithë? Tani, unë jam shumë i lumtur që studentët u ngritën dhe ja hoqën pluhrin. E nëzërën lakurisin e kësaj daldje katovicjane i 28 vjeqare. Këta në heroj tonë, këta në hyjnor tonë,
dhe jam shumë i lumtur, jam 8 pika, po sigurt kishin shkruar 1 pikë, dhe jam i sigurt që ato 8 pika nuk janë asgjë tjetër, vetëm se minimumi i jetës së tyre, që s'kam nevojë për asnjë lloj dialogu, kam nevojë me bën ligjin, ose me bën vekemen, me vendos safat edhe me vendos njerëz të tyre punve, e bën këtë punë e bëj, po se bën e për 6 muaj, hap rrugën. Po jo, e bën kartën e studentit, nuk e bën. Pse se hapi rrugën? Keni gjuhët në një që hapi rrugën në gjitha këtë ditë? Pra, ato 8 pika nuk janë asisan, është vetëm maja iceberg. Ato jo, se premtojnë dhe kartë europiane, të vizitoni muzeun studentet, e Francës, student, po jepi abonen e studentit njerë, pas taj premtojnë kartë europiane. Studentet ose dhe ikin përfunojnë nërtuos e të përfunojnë në punë të randonë të anë e burgje rrugës Europës, ose do kërkojnë dhe do të ketë lëvizje që ka njësë horizontale, do të akalojnë në nivellet cilësore. Mm-hmm. Kalimi lëvizjes në nivellet cilësore është kërkesat e tyre për ndryshime kur haset në mungesë reagimi. Kur ka mungesë reagimi, kur ka arrogancë, kur ka folë se po të një gjëjë, dhe nga gjitha që spletë s'kan lirë fare sa dalin për dire, atëherë studentat nuk u metët asgjë tjetër, vesh që të kërkujnë. Dhe nuk duhet menojnë asë kush se studentat nuk mund të organizohen politikisht. Luti Zotin që studentat të organizohen politikisht. Luti Zotin që Shqipëria kur mos të ketë shansin e keq dhe familje të unë, pasarë si të unë, me ra në në qeverisit e këtyre 28 viteve. Asë në këtë si atanit, po asë në ato si kanit. Sepse të gjitha i kanë goditur, në mënyrën më të pabesë, në mënyrën më cinike, në mënyrën më antishqiptare, arsimin, statusin e gruas dhe statusin e fëmisë. Tre shtyllat e kombit i kanë goditur. Por shiko që i bon arsimin, militant, pa që otë militantin arsim, po që e më politi. Po jepi më lektorin së një. Dhe policia është depolitizuar, janë disa institucione pasaj, që janë të shqiptare. Pasaj vinë problemi, studentet marojnë shkollën. Ja ju thot, unë tjetër politizimi i policisë profesor, ja, për një emision tjetër. Politizimi i shkollës ka qenë fatale. Ja, marron shkollën studentët. Unë kam fëmin ti me pata me 5 gjutë huja. Kërkon së mujta me fund punë. Kryeministri fava di që ishën takim. U kam hapë dhe në punë. Ja i tham zotit kryeministër. Uroj që të kesh të në të mjatë e tua në familjen të anë e të mjatë e zotit. Po më thuaj, ti ke doktor shkencash, studentin më të mirë në 28 vjetë të universitet bujësor, doktor shkencash që 8 muje ke pa punë. Jo, e ka, kryeministri. Mm-hmm. Dhe ka heq nga puna nga Zhebereja, e kanë heq nga puna duke qenë një nga punojse të më të mjatë në sisë bujësis. Po pse? Po pse? Vetëm që ishë nga tropoja, e hoqë. Absolutisht, po sepse është familje majtë. Ajo për cili po flasim, po nuk po zëmë. Jo, po i ka heq. Po i kanë heq dhe kjo nuk është se nuk merret ministri me këtë. Dhe ka konkuruar, nuk ka shanse me zonë vend punë me merit. Nuk ka. Se është nga tropoja. Ky rast është nga tropoja, po kështu ndodhin. Po dhe nuk ka shanse që ti të konkurrosh dhe të zonë vend punë me merit. Atëherë, ne që jetojmë për ditë dhe i shohim për ditë, kush shkojnë intelektual më të mirë? Kush shkojnë student më të mirë? Student më të mirë na përfundojnë jashtë. Në një kohë që administrata... Jo, tikun. Po tikun cilësia, jo cilësia me mirë. Kryeministri thot tikin, po që kryeministri nuk merët me gjitha emërimet. Kryeministri, në base, a i duhet të kuptoj që administrata është gangrena. Shiko, shkatrimi i kapacitetit administrativa është dami mëj madhë që i bëtë Shqipërisë. Tani, studentat më të mirë në ikin jashtë, dhe ku ke kënë administrat? Ke studentat e kristalit, studentat e vitrinës, ke njerëz me diplomat dyshinta, ke njerëz që nuk dinë me banë si sanë, ke njerëz të cilët banë arrogant, se sa më i pa dirë banë arrogant, dhe ke njerëz që i binë situatën këtë gjeni. Sepse situata me konvite tona, me halët e studentëve nuk merët për ministri. Ja, po thejmë nuk merët edhe i ministri. Po tjilë që kanë banë. Jo, duhet të merët, në fakt, edhe ministri dhe kërë ministri. Unë po marë ekstremet, supozojmë që këta dy nuk e gjistojnë. Këta shkojnë për një mbjellje peme dhe dy plaka. Mbjellje peme. Dy plaka në një qendër të një qytetit. Mbjellje peme, mbjellje peme dhe mbjellje peme dhe mbjellin kështë e thahën. Dalë, ja, shiko, duke pas gjithë agronomët, duke pas gjithë të ekspertisë, e di punti,
të gjitha investimet e bashkimit të shtetë bashkuet Amerikës. Gjitha projektet i drejtojnë agronom me shkollë të mesme nga Italia dhe kanë menjanuar totalisht gjithë ekspertizën e Universitetit Bujqësor. E shkatruan bujqësinë. E shkatruan bujqësinë sepse ekspertizën më të mirë kemi ne. Prioritetet se ku do shkojnë paratë dhe ku do shkojnë investimet i bëjmë ne. Dhe të vinin me shkollë të mesme nga Italia dhe të ne orientojnë për 5 milion euro, për 7 milion euro, ne nuk duam euro, ne nuk duam prej lek me dorë. Por ama, studimet t'i bajmë, rajnizimet t'i bajmë, mbjellet t'i bajmë, kulturat t'i bajmë, ato t'i studiojmë, prodhimet t'i bajmë. Ne këto, kjo është shërbim. Dhe kjo ka qenë bujësia në kohën, në kohën e ndërhojës, u zhvillua pikërisht që patë sa pa dame, por ama e patë kësujem një sinë bujësit. Në kohën e ati, profesor, se pasojat e kohën sa ati i povuaj me dhe sot në këtë transicion jo, të izgjatur jo, po, dhe në po këtë vujm, demokraci që erdi patë dekomunistizim. Po i vujmë edhe nuk ka gjamët e keqë, nuk ka se sa të detyrosh me përmen si shemull jemi ma keqë. E ditin bujësi, si jemi ma keqë. Ishim më mirë kur ishim më keqë. Kontrolli shtetëror, thatë juve, për produktin. Tani, ju thoni, s'mund të ketë faj ministri apo kryeministri? Jo, sigur. Ndërkohë që në bordin administrativ kanë katër anëtar ata, qeveria aty, për të kontroluar gjithë shka. Ta korrigjojnë në atë pjesë. Erun, asë unë, asë tjesë të kush nuk mund fajsojmë, kam e nuk shpallëm këtë fajshme të pafajshme. Jam tira organet. Jo, përgjësi, përgojmë ne. Përgjësia, unë thash në rastin më të keqë, po i heqë ministri e kryeministri. Po i quajnë pafajshme. Po pse ti heqë? Po jo, po nuk duhet heqë. Unë po të thëmë, si thot popullë, bje fjala. A, bje fjala. Ne nuk po e, po këta tjertë, qëfar banë që e lanë gjenë me degraduat dhe inte gjenë? Po atë, përgjësia tyre nuk ikën kur, se ata nuk kanë qenë hanë. Ata këtu kanë qenë me lejë. Ka një hierarki institucionale. Po, absolutisht, absolutisht. Dhe tani, te ka jo kontroli produkt. Ore, problemi është. Ju thoni ka investime nga BE-ja, ka investime, Amerikës, po janë parat, a vëllë para, ku janë laboratorë në Universitetet dhe Shqipërisë, janë hel parat për laboratorë, ku janë laboratorë? Keni laboratorë, mi qëra fjale? Kemi, unë di një laboratorë që punon, mirë, pastaj, ka disa aloma që me të sa pajisje, po nuk janë vetëm ato pajisje, ku janë pajisje e kushtueshme? Ku shkuan parat? Kur, pse nuk mora e dosje? Që lëshon pluhur atje, me thonë, për shemull, 300.000 euro, ku kanë shkuar? Ku a produkti 300.000 euro? Vetëm me hangër dreka, vetëm me bo koktej, vetëm me bo seminare në PowerPoint, zbojtë bujësia Shqipëria me seminare. Absolutisht. Shqipëria dhe në terren. Shqipëria nuk bëhet duke akaparue 5-6 kompani edhe me menjanu universitetin dhe ekspertizën, më të mirë Shqipërisë dhe me kryu punë me shoqata. Shqipëria sot kërkon me vunë shina të një zhvillimit të qëndrueshëm. Zhvillimi qëndrueshëm do me thonë zhvillim harmonik. Zhvillimi harmonik do me thonë kur si gjithë shka tjebë në pozicionin e vetë. Dhe zhvillimi qëndrueshëm nuk mund keshë, po nuk qove, po nuk i banë punë specialist, punë që takon të se cila punë specialist. Ke digat e inxinjerin e digave, ke vreshtet specialist në vreshtave, ke delet, ke lupt veterinerin e mirë, kem susia profesor, pra se cili në pozicion e vetë, se cili mbuloj fushën e vetë ku ka ekspertizë më të mirë. Por jo, duke i menjanuar, jo duke bërë arsimin e lartë njerës që nuk e njojnë arsimin, jo duke bërë strategjinë e zhvillim bujqësis njerës që nuk e njojnë bujqësin, jo duke bërë strategjinë e zhvillim të alpeve njerës që s'kanë falë lidhje me alpe. Me alpe. Unë jam 32 vjetë në shërbim bujqësor Shqipërisë, po së më ka pa kush kur shkojnë vlore të mësojnë vlën njatë si me krasit të lirit. Kur? Dhe di si krasit të lirit. E si banë agrumet. Jënë vlore, po në Greqinë, në gjithë botën. Por, jënë të mënyrë. Gjdo vend ka kapacitet të veta, ku si ka specialistat të vetë. Pa tjetër. Dhe nëse dënë me zhvillu i rajon, mund të zhvillosh vetëm me popullsin që ashtë atje, me njërë që ashtë atje, jënë nga Tirana me kompjuter. Ju keni pritshmëri që çfarë do të ndodh me ligjin e arsimit lart? Do plotësohen vetëm 8 kushtet, vendosur, do abrogohet fare. Keni reagimin e sotëm të kryeministrit që dyfishon sigur të ardhurat për arsimin? Ky problem nuk mund të mlidhet e ngjishet, futet në një thes. Edhe po u fut në një thes, thesi do qahet prapë. Ky problem nuk do harna. Arsimi, ligji arsimit lartë,
nuk është burimi gjithat këshjeve. Këtu e problemi që janë shkirë të analizjet dhe ligjet morale, për një kohë shumë gjatë. Janë 28 vjetë regres në kapacitete administrative, regres në kapacitete akademike. Por ligji... Me gjithë regresin e 28 viteve, problemi studentët e kanë me ligjin e arsimit lartë, miratuar, nga qeveria e Edi Ramës para 3 viteve apo 4 viteve kur daton. Tani, ligji i arsimit lart nuk ka asnjë rrugë bile sa më shpejt më ra aq më mirë. Por para se më ra ligji i arsimit lart duhet ligji kundër nepotizmit, duhet ligji kundër nepotizmit dhe me zhduk, me shkull. Nepotizmi është plehu i trash otoman. Po mund të përfshihet këy në ligjin e arsimit? Absolutisht. Ligji kundër nepotizmit dhe 30 dita fat. Që familjet nepotike, klanët nepotike të lirojnë vendimmarrjen. Në të gjithë Shqipërinë. Nuk është. Aty ku punoj unë është më pak. Por unë e di se si vepron në të ashtë gangren e rrezikshme. Të gjithë kolegë me të cilë besoj këtë problem. Lushtu, të gjitha ato që thua mund të regjistrojnë. Por problemi kryesorë këtu, e vendgjishme. Edhe student, njën të pa fort, pa fuqishëm. Sepse ndodhen përballë një bloku, nuk ndodhen për një përballë një njeriu që mund të abuzojë, që s'ka vend për abuzim. Se dolja i studimit që thotë kam i të marrje, ka korrupsion, është rrenë, rrenë me bishë. Jo, nuk, që ata... është rrenë, profesor, dhe nuk mund të themi që është gënjeshtë. Është gënjeshtë se 70% unë, shikot, bahen, janë bërë anketat dhe gjynat që nuk u lexuan anketat. Është përgjegjësia e universiteteve që nuk i lexojnë dhe interpretojnë mirë anketat. Por dha dorëheqjen. Dha dorëheqjen nuk po, nuk zë, nuk kolegu im dhe kolegu im dhe tillë si ai nuk zon më shumë se 1%. Me 1% e 2% vërtet e ekziston si fenomen, po jo ta masivizosh, sepse universitetet kanë njerëz të mrekullueshëm. Universitetet shqiptare, universitetet shqiptare, po të bëhat një qeveri e përgjeshme, ti ke qeverin që s'ki asni doktor shkenza, s'ashni profesor. Pra, nuk i mërë kush në konsiderat, po nuk po mërë në konsiderat, ti nuk po i bodam profesorët që si mërë në konsiderat. Po ti po i bodam shtetit. Ju konsideroni doktoraturat e plagiaturës, doktoratura që thoni i kemi pa doktoratur, doktorant për në dalin të tërë. Tani ka i problem, shiko, plagiatura në doktoratura dhe kjo ha diskutim. Nuk janë të gjithë. A tjetër citimi, tjetër plagiatura. Kush ka plagiatur, të shkojnë paralizit. Kush ka citim, mas lako, mas futën gjithë një thesë. Edhe kjo nuk ka më shumë se 2-3%. Ai mund të jetë staf pedagogik 2-3%, po nuk lojnë pesh. Doktoratura do të jetë në administrat. Ata militantë të partive, si nuk lanë mjetë pa përdor, nuk lanë rrugë pa përdor, nuk lanë... punojnë në administrat, nxirrin projekte, e japin dy vetëve, mbajnë projektin, rregullojnë, marrin një doktoraturë dhe pastaj ngulen si gozhda në administrat. Dhe nuk ka problemi si gozhda në administratën tonë. Po në rast se vazhdo të shupë e shaktojnë një damë shumë të madhe dhe Kosovës. Profesor se shkojnë atje dhe thonë, jam kam doktoruar në Tiranë, thotë, unë duha punë... Profesor Susaj, jo më largë se sa para dy ditësh, kolegë të Fakultetit të Shkencave Sociale janë shprehur publikisht në një deklaratë, në një iniciativë të tyre personale, jo qëndrimi i fakultetit, mbështesin protestën e studentëve, e cila shpreh nevojën për ndryshime thelbësore në ligjin e arsimit lart dhe kanë renditur dhe argumentuar të gjitha problemet konceptuale. Pse nuk e bëjnë gjitha fakultetet këtë gjë? Tani, kanë një iniciativë edhe në tani, universitetin tuaj? Tani, unë falënderoj Zotin që u ngritën studentët. Janë ngritë vonë. Kam pas frikë se ngrihen, nuk po ngrihen. Kam pas frikë se ram në gjumin letargjik. Kam pas frikë se vdish qëndresa, vdish reagimi. Edhe atëherë kur ambasadori amerikan thosh një reagon, kisha vi. Tani falënderoj zonë që jam gri. Tani ata, u i falënderoj ata dhe gjitha fakultetet që qëndrojnë në kratë studentë. Falënderoj gjithë profesorët e ndëruar Shqipërisë që qëndrojnë, edhe mësues që janë kratë studentëve, në kratë sa i ka unë. Por ka i problem. Ato që thonë, 8 kërkesa. Dhe heqja e ati ligje janë minimalja. Unë luti Zotin që studentet tonë hyjnorë të kenë qëllime më të larta. Sa mi visoka, ose vasri se mi mi thoshte kemi nevoj për ndryshimet të mëdha shoqërore. Dhe menimi më në shoqëror, zhvillimi jo në politike shoqëror, në rrasë se nuk zblokohen qarkullimi elitave, në rrasë se nuk europianizohet elita, e di që do të thot europianizim? Europianizimi do thot
zemra pastër, morali pastër, veprimi pastër. Dhe këto do të si që thua, e ban. Kë kemi? Ne nuk kemi europianizim, kemi totalisht orientalizëm. Ndryshe thuhet, ndryshe bëhet. Ndryshe të flas, ndryshe veprë. Pra, studentet kanë marrë në dorë një kauz. Akuzeron që ose Rama po i thonte studentëve tuaj më thoni një premtim të pambajtur. Jo, jo. Unë të thash edhe herë. Unë nuk korrigjoj Ramën, unë nuk jam këshilltari Ramës, unë flas për institucionin e kryeministrit. Unë nuk ja dëshiroj Për institucionin e kryeministrit, Rama është kryeministri, kështu që... Unë nuk ja dëshiroj as ty, as Rams, as vlajim, po t'ishtë në vend Rams, as kur një kryeministrin bot, atë model komunikimi. Model e komunikim të zgjevaj. Unë jo, s'kam nërmend të komunikoj me ta... Po model komunikimi, po flisnim për atë që ju thatë, që ndryshe premtohet, ndryshe veprohet, ndërkohë që kryeministri insiston, dhe ju pyet juve publikisht në universitetin tuaj, më thoni një premtim timin të pambajtur. Tani, unë të bëj një pyetje. Merë kameramanin, merë kryeministre, ministre, këtë dush, dhe shkojmë ku flejnë 4 student në një dhomë, dhe nëse më gjenë një vend botës, asë në Afrikën, Somali, kushtet e tila, atëherë, po dërëzohëm. Pra, në rysa në thamë, në rysa në bëhamë, pikërish, këte po thamë, studentet, shikoni, e kam përmenë disa herë, tha zëmë hajdari në 91, në 90, unë s'ka marë për një gotë qaj më tepër. Ashtë një moment, studentet nuk do mashtrohen masin në 91. Ajo që ka ndodhë në 91, me degradimin ne e protestës. Ne urojmë që kjo protest të ketë Azem Ajdar, se Azem Ajdar Shqipri... i dha jetën për Shqipria... idealet e asaj kohë. Edhe herë, Shqipria... Urojmë të ketë sa më shumë Azem Ajdar. Shqipria a plot në Azem Ajdar. Uraj. Shqipria nuk ka një Azem Ajdar. Shqipëris nuk i vdesin Azem atë kur. Shqipria bile sa më shumë t'i vdesin, aq më të fort janë për zgjallje për zgjegurit. Problemi që në këtu se ne, pra, ne duhet, ne problemi e ima së të kuptojmë, edhe unë, edhe media, edhe studentet për forcën e tyne që kanë dhe një mision shumë më të lartë se sa plëcimi tyre të kërkesave. Ashtë momenti që po banë e banë sot, po se banë kur. Politika e kalbur nga plehu otoman, struktura shtetërore, dhe politike, shtetit shqiptar, si shtot Kamiljo Libardi, që ishtë në 130 dhe benë, sot, ashtë plehi trashë të manë, janë bajraktarë më. E me rëvenë për më pozicionë të cilët si bajraktarë. Të godet. Nuk të administrën mirë. Të përqmonë, nuk përgjigjët. Nuk e dinë, thot, nuk thot, Ismail Kadareja thot, nuk e dinë se arrinë puna deri atë arroganë, saj nuk e dinë se përsa është aty. Thot Recep Çosja, e përdojsh mirë, janë ashtë arrogant sa kërkojnë që ti të ndërosh gjysëm analfabetet. E mërhuma. Po jo mërhuma. Pra, duhet zhbloku kjo situatë. Dhe këte situatë nuk e zhblokojnë dhe të asun, as një rektoratje, as një ministratje. Këte situatë, vetëm një lëvizje madhe, hynore. Kja është hynore e Shqipërisë. Unë besojnë Zotë, edhe besojnë forcën e rinjë shqiptarë. Këm besuar forcat e mija në 90-ën, këm besuar kur ndi shisha një hetuosi, këm besuar kur këm qenë ditën më të zezë, besoj pra. Në nga vjen shumë mirë, profesor, që të ndarë me ne këtë besim, këtë optimizëm, për këtë lëvizje që ju e cilësoni hynore, që ashtë hynore. Është e vonuar, thoni ju, po sa mirë që erdi për të bërë ndryshimet që nuk u bën dot në vitet 90. Ashtë hynore, kur po lexoja historinë e filozofisë botërore. Dhe mbyllim me këto, të lutem, se jemi keq me kohën. Tani, kisha për të thonë, vetëm këtë. Lutja ime shkon për gjithë vendimtarët shqiptarë, për gjitha strukturat politike shqiptarë. Tani bojnë televizje, duke filluar nga unë, që s'kam kur farë interesin botë. Kur farë interesin botë s'kam. Vetëm se më dhimë se të vendet Shqipëria, zonë këmë pasë mundësime ikë, mija herë, unë jam specializuar në Angli. Dhe, faleminderit, dhe jam bashkëpunëtor i Universitetit të Oxford që nga vitë 2009. Dhe nuk kam kur farë interesi, veç që nga unë deri tek numri një këti shteti, të ndimojmë këtë kaos. I falënderoj dhe i lutëm shumë policëve të ndimojmë këtë kaos. Policë shqiptarë janë njerës të shkëllqyër.
Ja, janë 16 ditë protestë, nuk ka thyer në gjam, nuk është lënduar asnjë student. Kanë pastruar edhe ambientin. Mirë kultura student, nuk ka munguar nuk ka munguar kultura studentëve kur. Edhe 90 kishin kulturë student, po u përdorën gjëra të tjera. Studentët janë treguar shumë larg pamës. Nuk e lanë se kjo kaos të manipulohet e të helmohet nga ata që donë më uhesh si burrat mirë. Kur kanë vjedh, janë bërë drejtora, janë bërë ministra, e kanë filluar me shtëpi me qira, kanë 10 nga 10 shtëpia, kanë makina. Unë kam një smart, kam 87 punime shkencore në institucion ndërkombëtare, kam 8 tekste mësimore, kam 32 libra shkencore në publicistik e në poezi, dhe kam një smart. Nga u erdhi gjithë kjo pasuri këtyre njerëzve? Urojmë të nisë të shpejti vetingu edhe në megjithëse sot nuk e pranuan vetingu në politikë, kështu që kur bëjt fjallë për veting në stafet akademike pranojnë këta, vetëm në vetën duha ka prejtë të një gjithë ma. Mua më dhimë se zdo ditë që është kohë humë, s'kanë halë pa pranu një ditë. Janari vjen shpejt, do të rikëtojnë. S'kanë halë pa pranu vetingën, nuk kanë halë zdo shqiptar pa qenë o do mështeset kauza studentëve ose ky do jetë vendi pa banë. Profesor Lush Susa, ju falenderoj shumë për bisedën në studio. Falenderoj gëzuar vitneri gjithë studentëve të Shqipërisë, Zoti nderoft, gëzuar vitneri gjithë prindërve studentëve të Shqipërisë, lumaj prind që ka rritë student për televizion. Ju përshëndesim dhe ju falenderojmë për vëmendjen zonja dhe zotrinë.